behalf of NDI, I'm just delighted to welcome you to this Week of Women 2026 policy debate, and particularly to thank the mayor of VT and for the city of VT for launching our first policy dialogue. Ky forum përfaqëson më shumë se sa një diskutim institucional. Temat që trajtohet sot, lidhja ndërmjet politikave kombëtare dhe veprimit lokal, është thelbësore për funksionimin e mirëfillt të demokracisë dhe për avancimin e barazisë gjinore në praktikë. Mendoj që debati i sotshëm ishte shumë i freskëm, ku njerëz me profile të ndryshme, duke përfaqësuar komunitete të ndryshme, parapon alternativa se çish mundet më fuqizu gruaja në këtë rast në nivelin lokal. Unë mendoj që nuk është vetëm mu zgjedh, po edhe me pas fuqi. Ndryshimi zakonisht nuk bëhet vetëm me fjalë, domethënë ndryshimi bëhet me punë. Përshëndes përsëri prapë këtë dialog për shkak se është një temë jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Gratë në komunën e Vitis ka nevojë për mbështetje të përditshme. Edhe këtu fillon problemi mandej. Nuk mundemi me fol për fuqizimin e grave, kur një nënt nuk ka mundësi me dërgu një fëmijë në qerdhe për shkak të, domethënë, numrit limituar. Nuk mundemi me fol për siguri kur viktimat e dhunës familje nuk kanë mbështetje për qira. Intermunicipal cooperation can become a backbone for implementing gender equality in practice. Si anëtarë të shoqërisë civile jemi shumë në kontakt me qytetarë dhe i ndëgjojmë nga afër hallet e tyre, i shohim nga afër ato, edhe sa du pasqyrua në këtë debat, dhe unë besoj që kanë me shku në adresën e duhur që të shkojmë drejt përmirësimit të asaj çka na jemi sot. Gjatë diskutimit ne thamë që veprimi ndërinstitucional i nivelit qendror dhe i nivelit lokal është pikë kyçe, po pa përjashtim me shoqërinë civile, për shkak që shoqëria civile e prek drejt për drejt më për afër komunitetin edhe i njeh dhe i trajton nevojat e komunitetit. Ova debata je jako važna za žene. Ostvarila je snažan utisak jer je otvorila važne teme o pravima žene. Ne si komunë jemi shembull, ndoshta për të marrë, se shpesh herë nga komunat e vogla jepen edhe shembuj të mëdha që na ka dhënë mundësia të marrim veprime politike, sepse nga nën drejtorisë ai kemi si komunë 5 udhëhiqen nga gratë.